Kalojmë tani tek një konkurs, një konkurs poezie. Vjen Visjani në skenë. Largohet Erblini. Kemi një zysh. Një zysh për kokë të zyshës. Prit, kur të vi zysha ikmë, Erblin. Kemi një zysh për kokë të zyshës. Për kokë të zyshës, nuk vdek zysha. O, dek. Amo, do vi kjo zysha. Alo, zysha, alo. Alo, alo. Hajdeni dhe aktorët e tjerë në skenë. Hajdeni, jeni të gjithë në një klasë. Dhe do vi zysha. Zysha, zonja dhe zotrin, ndërmë të reptat, por një kosisht dhe ndërmë të ëmblat, vjen me Duart Trokitje, Ema Andrea! Në finale nuk mund të mungon të sharmi Ema Andrea! Hajde, zysha! Je një zysh jo normalet të një. Vështë të shpjegoj, të shpjegoj një gjithë të boske. Ema Andrea, Ema të temë diqka. Ema Andrea, zysha e kësa e këti e gjithve neve, gjithve nga ka nga ka kalu për në përdur. Si zysh normalisht. Në kuptimi që nga ka dhe në film. Që që nga ka dhe në mësim në akademi, shumë farëndejë. Dhe kemi përndejë, se nga ka kërë asni lek. Te unë, te ne? Jo, a nuk kam qepë dhe, po kam qepër trompë. Po shko të Isaku më bëshë këmë një mërë. Shko të tromba për. Ike tromba ti. Qa të jenë? Jeri shpirë. Ti pare në letë flasim. Jeri posilë në plastika në shtrime. Mirë më zisha, mirë, mirë. Mirë, nona fare. Mirë, mirë, zisha, mirë. Qa të bëjmë si galohet, mirë? Qa bëjmë, kjo karatjeria bukur, shumë bukur. Edhe kjo plosa bukur. Shumë bukur, shumë bukur. E, to, listet e atlene. Shumë bukur, shumë bukur. Zvonari! Gogoni në bajtë dhe hajtë, qa fleti? Nuk mi afton lovë i derës, duhet dhe një shoqe të arruaj. Te vim të përdonojnë që atë të bukra shumë, pale. Qa duha? Ja si qorabe të tira mrapsh. Një me nosa të mbaruj a i. Shiko, unë kam... S'kisha drita në fakt dhe në shpi, plus që kam një teze që jeton Kosovë dhe... Plus e pas nesër të shkosh. Me më bëjt fiskultur, qa do mësoje? Qa bëjt ti me mua? Ajde këtu, Albano, ajde këtu. Ajde këtu. A mund t'ikjo në zyshet maj lesë? E kuptova, e kuptova, e kuptova, ike dhe ti, e kuptova. Së s'kam zirë pasaport. Amar se më bjesh. Zyshet me lehe, mund t'rium si... Pjeshtik, qëta që bashkë bënim fiskultur. Pa një... Dhe disa lëndës kemi pasë me emër... Nëse ju keni parë që këta rëzohen, ngrien, hyping të sipër, rëshohen, këshohen, ba? Ne kam suar Ema Zira. A si pe, më si nga tro profesorët, Albano, më si nga tro profesorët. Mirë, hajde. Ema, të kam tuar këtë. Më pak tjarë nga trajtuar si debila në shkollë. Hajde. Mirë, okej, kalujem dhe konkursi dhe që shpete shpete. Qa do bëjmë? Do bëjmë një sajtë. Kemi një konkurs poezie. Ema ti e zysha, po një kosisht jetë e juria, këta tre janë konkurentët. Juri, zysh, dhe të lyhe me i fjallë. Hajde, poezie. Urdo. Kurri unë? Urdo. Boja zyshës gati atë tavolinën atje që tri zysha në tavolinë. Apo zysha... Se di këtë tri... Një qik në këmë... Një qik në këmë të në manë shfaqja era burë. Ore ti... Ja, të rejë tri këshu si që në aktorë, që flasin në partë, si që nuk kam qenë funë. Tani do bëjmë poezira, do më sen. Oke. Poezi, i parë. Albano është Albano. Përshëndetje. Përshëndetje. Po dorejtë në tërë? Unë qëmë Albano. O, mirë dita. Kam bërë një poezi dashurie. E ke bërë vetë? Po, kam shkruar për një vajzë që dua. E ke bërë vetë? Me babi. Po vetëm e këta bëjt. Me filloj? Je gati. Mirë, me. Mirë je. Mirë. Ta bëj apo jo? Bëj, që do bësh? A, ti që kemi ardhur të bëjmë. Dita bësh? Po, përpishemi. Pa hajtë për, të shikojmë si e bënë. Ta shi, ca vej përqenë, ca vej su përqenë, por në fundë fundit e gusto gusto është jo dynja. Ti bëje një. Unë dojë bëj një herë dhe apë maksimumin. Juve, dini të bëni. Urdo. Juve, dini të bëni. Si zdim, da ka të herë në ditë. Do të bëni, oke. Një vjeni. Oh, sa do doja të isha në krakët e tuatë ngrota. Në krakët e sajtë ngrota. Do doja të isha në krakët e sajtë Nësa ti je ngrot, se e disi është shkëshu me temperatur gjithë jetën, se kam parë njërët. Dhe duke qënë unë i ftot, dhe ti e ngrot, do kisha dhe unë ngrot, dhe s'do kisha ftot. Se do me thënë kur je ftot që kam një ngrot, nuk e ftot. Kjo është poezi meteorologjike më shumë se dashurie, më biri. Urdro? Kjo është poezi meteorologjike, më duke si, po s'ke asë format për të qënë për të prezentu motin. Tjetri.
Më vjen kesh. Sa da s'kam forma? S'ke forma. Ka bëgjik treshin këtu. Urdra, urdra. A ka tas për të vjedhur lutem. Me forma ti. Tjetri. Si jeni? A jemi koleg tashi, dash ke forma ti, ha, jemi koleg tani. Hë të keqen. Juli. Si je? Mirë, faleminderit. Mirë. Ti Juli, e bën, do ta bësh. Katër herë thash. Ha, pra. Unë zysha lëvroj te masë zhanërin filozofik. Edhe kam preferuar këtë gjë. Po. Pa. Kam bërë një poezi filozofike me titullin Poezi filozofike. Fillo. Poezi filozofike. Poezi filozofike. Kush është poezia? Kush? Ti pra. Un? Ti pra. Jo, jo. Kush? Ti, Juli. O, zysha. Që që ne un? Po kush, un? Po jo, adhe jërë, ta them dhe njerë? Po thua e pra fillo. Okej. Okay. Kush? Ti. Kush? Ti. Lesh. No, no. E ti që unë, po kush? Ki koza! E ti që unë, po kush? Kush ti, Juli, se përshmane? O, zysha! Kush është poezia? Ku poezia është poezia filozofike? Kush e ka bërë? Jo! Edhe njërë. Mëra fika, ju ka një vitet e fakultetit kotë. E kuptoj? Shiko, titulli është Poezi filozofike. Dhe duar trokitje. Po. Po përstoj? Strofa është kush? A mama. He? Ashtë për filosofi. A mama. Se kush nuk është kush pashtë. Kush. Sa i keq kuptuarje. O, Juli faleminderit. Ullu tjetë. Se, plitit e jo, dhe nuk themi gjo. Ka një mënyrë për ta... Falë, ka një mënyrë për ta shkruajtur fjalën kush dhe ka një mënyrë për ta... Pirë, për ta pirë. Për ta shkruar prapë, sepse dushën shpirë. E kjo është e poezi, Julien. Pa, pa, direkt. Një të bështyrë. Visjan. Filozofie bështyrë. Visjan, ti ke gjithër mënyrë tjetër për të konkuruar. Ka marrë të mamë, jem fix. Më në fund një që do recitoj një poezi. Të ullem të më dënë. Unë jam shumë serios, dhe më thënë, këtë që do bëj. Mërë apsirën tënde, urojt jeshtë gati. Po, gati. Shiko se unë nuk di poezi, po prindrit e mi pinë drogë. Ku e gjetën drogën për një të su? E pinë për. E marë. Êshtë bëdhe keshë. Jo, ata e pinë. E marë. Më marën lek mua, pinë drogë, më gjujnë, shkenë, ma grushta. Pra ndaj unë kam martu që ta fitoj, dhe më thënë. A, edhe këtë ma kërkon mua? Se kam vujt një, ta kupton. Po s'kemi arë me që halët me aftë pika. Po pse, unë kam vujt gjithjetën. Edhe unë kam vujt gjithjetën. Do t'a morë qmimin. Ka një që s'ka vujt gjithjetën këtu? Po zyshe, di që mbojnë ato? Në kapinë e më sistemojnë ato mu. Po, pra të qënë shkollë, të rajnë? Më thirë, kjo shkrejnë popullore, të rajnë. Jo, më sistemojnë, më fusin raft aty, më regullojnë, më bëjnë shumë fëpë, fusin, veshin, madhin, më gjujnë pastaj. Në të gjatë të lutem, o këtheu me poezi o lërë fare. Jepi. A ta menoj qikës? Me ha, të bëhu gati, kur të ndjesh. O së më rëzit. Se e përgjë, përse, ti e ku dashuri, me pak kitarë, me pak shtu, mundet? Ta shëta ndodhe që po që me fizarmonikë. Me piano, është në regu. Gati, je gati. E bënë. Je bëj. Vërkëtari! A i që je vërkës. A i që je vërkës. Por është kiste në liqen. Liqen është si deti, vetëm që është izoluar. Dhe u rrisem, hej, vërkëtarë! Do me thënë që o ti që je pasaja. Shkemi! A i ma këthen, s'kemi idiot! Do me thënë që unë të mbush, po nuk është e vërtet. Dhe unë i thash, hej, varkëtar! Që do me thënë, to ti që je pasaj, unë e dua vajzën tënde palen! Dhe ju qua, më tha, vërtet, po dhe palja të do fotaq! Se fotaq e kam memre pakëzimit, kur vajtëm greqinë dhe të dyshin. Falem dhe! Vajtëm kështë me të rëzike! Bra, falem dhe! Të faktë nësishtë meteorologike, kishtë të bëndë me marveshje detare, me deti, me platun, imbulove, duke që ke letuar e dhe. Por, së është poezi, ju lutem, një poezi. Po. Më ke niftuar këtu, të më lëmëra, tuaj, po me poezi e gjetem. Kam unë një poezi. Unë nuk e di nëse ju a thash, po lëvroj zhanërin filozofik. Jo, këtë nuk ma the. Do ma thuash? Nuk ta thash? Jo. Okej,
Un lëvroj zhanrin filozofik. Si prej sa kohë? Prej disa kohësh, dhe kam përgatitur një poezi tjetër, falë se më ha trupi, se... është me titullin, është një tjetër nga ajo, me titullin Poezi filozofike. Ha, kjo? Jo, është tjetër. Urdra. Po pse, pse, pse? E, ja ta shpjegoj tash. Po pse? E ke lexuar ti poezin time? Jo, se kam lexuar, tani duhet ta dëgjoj, jepi. Okej. Okay. Poezi filozofike! Tek, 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 tek. Nuk e heq më, ka gjithë më orën. Po flet me njërë si t'ga jasë. E me teta, po i flet bajzës në Amerikme. Alo, falat bëjt, falat. Teta me molla si të mos pres. Të puthim, të puthim. Ja kështu. Mos i duajt puthim se basi që duke fol me djalin, zho puthesh. Të puthim me mall nga lartë. Atër, poezi filosofike, përse? Jemi në konkurs, Juli, duhet të bëjmë poezi, më ftove të të digjoja, të përzgjidhja, më të mirin. Po përse? Sepse më ke zgjedhur të vi këtu, që të zgjedhë poezi. Zysha, zysha. Zysha, zysha, ha, zysha. Përse, më zysha, përse? Po përse këta ti u pse, Juli, s'kisha artë, ta kisha dita shtyjen, pse? Pse, pra, pse? O, zysha, pa? Teksti përse, po, së filozofi. Po, teksti përse, pra, kush është filozofi? Poezia me. E kujt more? Po e një me! E Aleksandr Stavro Dita! Mos bëj pompa, zysha së gjithë dhe se... Se zysha, ingeli me bo pompa! O zysha, unë i kam bërë poezit e shkurta. Dhe më thëmë që titull është poezit filozofike dhe tekst është përse. Që ta kuptosh veti. Kur të dollëm si trup në juli, pa fqiga. Dhe që i futi për shtyvë, edhe hecë e kuptoj e qashtë. E kuptova, bravo. Kur të dollën trut, o birë? Po, zakonisht... Përse! Po, bashdo. Përse, pra, pa, ja, përse! Pasaj është finalja që... E... Përse, zot! Ti të mësoj të treve, të treve. Tani, kur ti bëni pra poezit, po? Ushqeni pak me trup. Ta ushqeni. Ndja, ushqeje pak. Me trup, ta ushqeni. Ushqeje, se përda Allah po thua. E me poezit dhe e përpohër. Ushqeje, po, ushqeje dhe forma tjera. Ta ushqeje. Po sa kanë ardhur akoma kulloshtra. E si ti, kanë kulloshtra. Kulloshtra. Në angël pijë se ti ke kulloshtra. E çfarë të bëj? Hajde, Visja. Hajde, Visja. Kujdes fillon me kulloshtrën. Dil breshër nga gjiri. Tash i hape pak se nuk e kuptoj pse s'po e merrni vesh thjesht. A kupton, kjo është gjë shumë tragjike tërë, unë kam hallë, këta vinë për qef, bëjnë filozofi, unë kam hallë, du të afitoj që mirë se s'bënë, se jam jetim, prindin më kanë vdek, e kupton? Kam një vlad verber, motra është pa dy këmbët, ka vetëm një gisht. Kam një vlad tjetër që s'she fare, o vlaj! Lutem, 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 o s'she njërës! S'she fare, hajde këtu, hajde të regoj. Me... Nuk s'she fare, vlaj, du më thënë. Kus shef, më kjo shef? Shef më vla, fare! Nuk s'she vlaj, është me probleme. As nuk një gjo, është me intuita, kupton, unë kam probleme familjarë të të meshme. E para e punës, e para e punës, unë e kuptoj hallet e tua. Duhet ke shumë hallet më dhaja. Po, po. Po unë, nga që bëj gjithmonë diferencën, edhe jam gjithmonë e lumtur që bëj diferencën, po. Sot shmimin do t'ja jap dikuj tjetër. Po, pse më, unë jam njëri... Po, për kokën time do t'ja jap asaj nënës si po flisën në telefon. Zoja dhe Zotrin, kjo e sërma Andrea, leta... Qoj e një nënën, qoj e një nënën, t'ja apin shmimi nënën. Qoj nënën. O, Egi, Egi, shko atje dhe putë e nënën, Egi, shko atje dhe putë e nënën, Egi. Hip si për shkallë, Evi, si për shkallë. Putë, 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 putë. Ja, ja. Zoja dhe Zotrin, ishte Eva Andrea, që të pokër diferencën, në dyrikësë, falimderit e ma që jërde, një super aktiste, një super aktore. Ishte vërtet kënaqësi që e patëm turi, kemi pas pak në apartamentin 2XT. Publicitet, faleminderit Vodafone. Vazhdo festa e sotme, është një kontakt spektakolare.